Tashën, si do të jetë Tasha, është nona, burrë, është moshë e vjetër, mos i shini robt. Po ky me të Kari ka bërë vetën që rob shiri, si tasha Po më leje këtë vëkëshirin e burrë, ç'pun ke. O grupi, më gjeni kumarakun të parin se do t'i shaj që dy, do t'i shaj shumë rënd, keq fare. Kam për t'i degeneruar që Po të ka me syze, ka me syze. Se këtë e kam kështu, tek tek kemi kështu për tallë. Kari, po edhe në Kozak, kari për tallë, më vari karët. Të paktën O Armando, po gjej sekond, unë që nuk të gacmoj me mua e ke Ore le. es një Po, es. Tre tre, shoqona, gjynë njëri, jeni 3000 veta, gjithë tu qesh, ishim sharop. Nuk e meritojmë pak respekt nga ju. Nuk e meritojmë ne dhuratë. Zgjidhni mua të parin. Po Florento, bëj herë atë stilin që ishte të bëj çfarë. Tasha me kuposh, ata lopthi ka qefe, ço sa thotë, qe tashën thotë. Lopthi, lopthi. O për parim a me një Qa thot ai shqe tashën kështu thotë. O o o o. Albos. Toto Albos, bravo Toto Albos. Es Toto Albos. Tasha Gjithë barka bashkë, me gjithë bashkë lira. do të- e, Po do të kari në degeneroj gojë që të dy. tasha me lira. Do të ulë gjë pastaj. Zemër, Ma, ma. uf. Edhe një herë, o ti Florent. E, po do kam Jo, një ne me mos- doli kumaraku i pari, se do ja fusin dyve keq. Po dëgjoj, po dëgjoj, po do ta fusin e mi E dyve. kështu do t'i bëj shirë mu. Mua më Ja, bën po rrokë. fus keq, sa kam ne motra. Ma çuna krejt bash, krejt bash, 107 rob ngel hatri pas nxorët të parin, të keni dënim të fortë do jap. 107, na duhen Armando 170. dënimin. Pari, Pastaj Armando. parim. Çe kemi se do ja Armando. 170. Valger, te, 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 to çuna në njëri 170 pikë, rob. Gjy në njëri 170 pikë. Gjy në njëri 170 pikë. E, Na ce, duhen ce, ce, ce. 170 pikë, o çuna, dy Mos i kapele, pari dy njerë, kapele, se- ka kurer treshin, e Ta tresh. shqiva kurun Armando, se tash. E, më bële tashën, apo se po tashën, legene. Tasha Ka që dhe është 50 veta këtu s'ka ndonjë të fuqishëm. Hajde, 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 o çuna, 170 pikë. Ë, çfarë bësh shure? Ora ti mos jeni pari, re. Iga. O pa Po si si pa të dy kapele. Jepja dhe herë, o ti Florent. Ha? Era si më jeni pari, çe kemi. E, di o Kush çfarë e bëni. pyet Armando? Çan si Dire, Laurent. Qa ti bëja, po lagën le. Pa pa shkërre Atë. atë. Ka një vëllai. E, me rob shpije, më vdekshin, rob të është djali Po, keq, Laurent. është djali prap. Ky Laurent, Armando. a shkërdhe atë modrë që ta ka Si qenë thua gjithë thash, Berati, atë ke hidrosh. Le, ma se shama, se s'ka le, Po, Florent, se s'po të shamë. Ai ta shan E ty. mban kush ta qitë Unë nuk më shan ai, se unë si kam bërë gjë, valla, pse Byqir, po byqir. E të si të plaka byre, byreqe, byreqe në shpirë e legen. Ë? Kar me syze. Po, pidro. Tash pa syze. E mban me shoferin autobusit ere. Je më bërë. E të si të plaka byreqe dhe i fiton me valla. Ai ta qitë ta qitë plakën jote, legen. Do të qi rop, Po, pidro. do të qi rop ty. Po mod modra Po, ajo familje ka me shqip, lumit e ben, qifsha mo, rop ka ndruar. po, s'ke Mbi pyet, 50 marrësh e prekët e me kari ka rënë andaj i ka lënë anës lumit e pidrop shmuti. Ta qi rop, Edhe ti mini ty me aty, unë i sa prokuror tregoni brekë e motrës sure pidrop shmuti. Unë mora Bëre telefon, edhe mbrojnë shashtë pi thropit, mora po të jam qifsha po rop thoshë është qia legen. motrën. Po ti je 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 ushtar. Çuna, po pse shani me rob, pse shani me fisë? Ta fisë? qi gjakun e vareve të familjes. Unë jam qi fisë dhe e shia të kohës. Rregull, edhe ti byqir ti kozak, po të mbërtava aty ti pesë vesh e rikara kurva. Si në byrë, bë. Ti ke qenë ushtari i pari kurmarakut, legen. Rop shiri. Mora dhe telefonin, do shikoj pi Do ta do ta përdoroj bejen, do t'i bëj 20 vjet, E, do ta, ta përdoroj mos bejen. shaj me, me rob shpi do të kap, më vdekshin. Po, rob. ere, se do Ai, po. Legen muti, po mos po të shaj, o, të shaj, pse shan? Pse i shan njerëzit që të shajnë? Mos po të shaj. Ushtar tradhtar. Ai po shaj qia motrën. Po nuk e shaja për barikarin, dhe e çaj s'ka që. Sa vetë të bën, Si legen. ora, ti pi Sa vetë thropi, ke? çun legen, çun lara. Na, si si po të shan, pi throp, thot. Sa kere, Sa legen. si të shan, ai thot pi throp, ti rri barikarin. Na, po të shan, qifsha rob, thot. E Ore dëgjove. rob që dyve, po sa veta ke O ta qifsha racën, pra. U të Qifsha qifsha rob. Dilni se na qatë karni, qifsha rob të dyve. Pi thropi mutit. O vlla, bëj pak sikur po qit tash në plak. Tani u shtrita ku qash aty valla. Po mirë si të Qoftë. shkoj ajo, aq më pshime është ai. Po s'ka gjë se ta kap atë kurvën, do ta kap. Qa do kapësh, e pi thropi i futet si dhe futet prapë, se ja shiva motrën në pithën. Shaje me rob keq e burr. Jo, jo, futet sy ta shan në sy se thonë njerëzit, jo, po shan. La ke she, la ke she, i pari jep dënim të fundit, i pari jep dënim të fundit. E, në gjok tu, kumarak, po pse më shal mu më legen muti, pa të sha vlla. Nuk të shaj më, hajde, i pari jep dënim të fundit. Po legen, po mos shaj valla, le shau me këtë më, po po të shan nga familja valla, ta ka për tashën legen. Po shoh, shaj ti re bythqir, si shaj ta shaj, unë ku kam çaj unë. Je një shumë të sprem, je një robshir që dhe një parë që si thonë. Lageshe, lageshe, lageshe. Si po të shan, valla, shikoj. Je një Po fis çfarë të çfarë shir. shaj bythqir, ai Shikoj që pas pas ajo, shikoj që kjo, të i të çik tani. Është legen. Shikoj që këta Shiko si të shan, o kartin E di shan është mo. legen, si si bën ja, po bën buri kështu shi. Ja, O, o, Ja, ai o, tani o, imagjino o, po qi motrën e tij, a kupton? Ai tani po qi motrën e tij. Po qi motrën e tij, e tija merr karin. O, robshir. Kupton çfarë bën ai? Ai po qi motrën e tij, ndjen nga e ndjen karin nga piri i motrës tij, e tija merr në gojë. Me stil kam ujë, Kursa qa ka? stili do? Sa du bën 3000 veta? Ha? Qa stili do, po të shirë, do stila na po kështu. A, aty mbaj. Ape go. Aty mbaj. Ysa e paska vërnë e bythës ore. Ysa e paska Ta vërnë na e të bythës. qipitën e tash. Që në e vërtet ajo që i ka futur atë, Mos të bëhem s'jet atë, ajo. të qiva Ajo që ndrya, s'jet Se ajo. era në Berat. Ku je Si e ka merë s'jet vllave, kara kurva. Rob me kapo ti, ej, një minutë, mos e shani herë me rob të çuna, shauni pastaj, prit pak. Ne Tani- pastaj do të qim ropet tyja. O E ta shifsha fisin, Jo, ti pilla le kumarak, do ta O të qifsha rasin, o. Po legen muti, mos shaj mos, do do të shaj keq pastaj, bythqir. Do të fus dhe blloke dhe nuk do të fus më në për live, legen. Shiko kare. Po mos shaj kur nuk çan tjetri, pse e shan, pse bëhesh rëpqir? Kur nuk çan njeri, pse e shan? Të shaj një pis rob, një burni, legen për kozinë, s'ke Ka- tupë. Alu. Put, qifsha, ti je legen. Na. Kërkon Zhani Tymeri, do të vinë live, O, Zhani kumara, ti Tymeri. legen, Armando, pis motra. Kam respekt për Pse e Kozakun, shan do të tjetër, ta po futesh Si po të Zhani shan me fise me rob të plako. Thej përgjigje. plako. Fale ta Lere, ky legeni lere, se s'të shan ti, po, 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 si ma thufe. Thuaj, thuaj do bëjmë ato. Ai e ka. Pa do një çik. Po shan më ta qi familjen në gojë, me tre të plota. Po të shan me fise plako. Ore dali kumaraku Qifsha familjen, unë, atë pjesë të mirë, pjesë motra. Është ardh kebja çuna. Prit se ky ju sqaron, një sekond. E di çfarë bëj Kozaku tu po do laj parja. Aty aty tërbojmë. Qifsha Te kebe, familjen. na merri loj pra o niveli 25. Aty tërbojmë. Direkt e ke kebe, në Elbasani, na merri loj të fusin kebe. O, Tre tabela. Dori pinin tash. S'është kebja, bro. Kebja ja u qinte miun këtyre. قصدك فيدراشت لا ده انا بقيت عالمية جدا قصدك يو لا انا بتوع بلاد بره بي... تمام. بيطلبوني بقى Ta shiva racën, pisët مرات shiva. فضلت مرات 11 تشوتشا قصدك قصدك موكا خموكار قصدك Y të qifsha rob, këna dolën shtë pederast. Iko, e, në këtu, se do i them ja dy fjalë serioz. Ja, do Rob të shpi, gjë- mos më e. shaj mo. Ngjo, Serioz. ngjo këtu. Ngjo serioz, më vdekshëm, nuk shaj. Ngjo Po këtu, dëgjoj me nuk, nuk ta kam seriozitet, shajt. normal. Një minutë, nuk ta kam shajt kur familjen, a Asu. kupton? A Ngjo këtu. Kozaku në stil serioz, i dëgjojeni. Kozaku në Po stil ka, po mos serioz. rritu shaj njerëz që s'janë tu të shaj, E, rob po të si tip Karagjozi para teja. Vazhdo Po fol. vlla, shaj atë që të shan me rob shaj o plako, nuk kam fajur se të shan ky. A kupton? Ja ku e ke, çon live-in, do luftë ky o vlla. Se pranon ti Kozak, e bërë dhe ti. Si qyro pshiri, po po bërë dhe ti. e. Opa, ta futi Kozak, ta futi. Po qa që i rob të dyve o plako. Kaq ma pjet. Ere të shë, pesi çau. Po E, qa e që i mbroj, rob. e mbrojte ti. E mbrojte. Ky është të meri. E njeh këtë? Po shani të merri o të shifsha rob mu në pill. Ku je erë figurë laçe, ku je? Ah, qa bone. A do ne lojmë parfuma? Ku je te puna? Po sa jem gju për gjumë se kam qenë dasë mram. Shumë mirë. A, m- a martu një robi jote? Jo mram, po i ja valle mram dasën, po djeli o një stip. Ah, hap. Dhe ne i qonë. A, të i hap. Ti laçan, kur do na martohesh, o plako? A ke shanë një pa kena fakt me datë 32. Sa vjeç je ti laç? Po 35 pe qere.